drejtësi të autoriteteve të zbatimit të ligjit. Nga ana tjetër, masa dhe adresoj rekomandimet e para duke vendosur ato në bazë të prioriteteve. Faleminderit të një. Faleminderit zëvendës ministër e Evropës, zëvendës shef i zyrës së Evropës në Prishtinë, zoti Morat. Shefin e njësisë të ndikojnë financiare zotri Gjema. Supervisors have appropriate communications, negotiate and conclude agreements to enable a functional mechanism for shared and take decisive action against unregistered players in the market. The next recommendation is to provide for imposition of proportionate and decisive sanctions for a certain... I would like to conclude by recalling what is obvious, that the responsibility for the state of rule of law and all the other areas that are relevant for life of Kosovo people is in the hands of Kosovo authorities. We are here to support you in your efforts, but without you, we cannot change things for you. I'm looking forward to the presentation of specific recommendations that go along the lines of the shared values, of the values that the European project is based on, and the values that Kosovo has an ambition to fully adopt in the framework of the ongoing stabilization and association process, of values of legality, integrity, especially of those who are working in these important areas, of their ethical behavior, how they, by their personal daily conduct, set the example for the others, but also of their professional capacity, of their understanding of the laws in force, and their scrupulous application in daily practice. Si pjesë e Ministrisë Financave, Njësia e Inteligjencës Financiare është një nga dy institucionet që udhëheqin mbështetjen për të gjitha institucionet tjera në kuadër të projektit të përbashkët të BE-s dhe Këshillit të Evropës kundër krimit ekonomik. Në këtë drejtim, raporti i vlerësimit të përputhshmërisë së Kosovës me standardet ndërkombëtare kundër pastrimit parave dhe financimit të terrorizmit është vege lehtësmueshme që forcon përpjekjet tona të vazhdueshme për parandalimin e këtyre dukurive. Ky është vlerësimi i dytë i këtij lloji. Një pjesë e konsiderueshme e rekomandimeve të vlerësimit fillestar janë përmbushur nga autoritetet tona dhe ky vlerësim e konfirmon këtë progresin në sferën teknike. Deri më tani Ministria e Financave ka krijuar një kornizë ligjore që është në harmoni me standardet ndërkombëtare. Me qëllim të parafrimit me direktivën e re të BE-s, për vitet në vijim, Ministria e Financave ka përfshirë në planet strategjike rishikimin e mëtejshëm të ligjit për parandalimin e pastrimit parave dhe luftimin e financimit të terrorizmit. Të gjitha aktet në ligjore janë azhure dhe mundsojnë implementimin e plotë dhe korrekt të ligjit. Ne kemi arrit ta përpilojmë një draft ligj, kemi arrit në një reformim të thellë të politikës së konfiskimit, edhe cila është miratuar në Kuvendin e Kosovës në leximin e parë. Pra është shumë e rëndësishme të riteksohet se lista e veprave penale, të cilat zbatohen në konfiskim të pasurisë ndër të tjera të përfshihen edhe veprat penale kundër krimit organizuar, ato të korrupsionit,
të korrupsionit zyrtar dhe veprat penale të ndërlidhura me detyra zyrtare, veprat penale lidhur me konfliktet armatosura jashtë vendit, veprat penale të pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit, si dhe veprat penale lidhur me terrorizmin. Dhe jemi të bindur që edhe prokurorët e hetues tonë do të kenë instrumenta shumë të fuqishëm në dorën e tyre për parandalimin e shumë aktiviteteve kriminale, qofshin ato brenda institucioneve të Republikës së Kosovës, qofshin ato jashtë institucioneve tona. Duke pas parasysh rrezikun me të cilin përballet Kosova nga personat e kthyer nga zonat e konfliktit, luftëtarët e huaj terrorist, si dhe personat e përfshirë në vepra penale të terrorizmit, viteve të fundit në vendin tonë ka pasur rritje të kapaciteteve, me theks të veçantë në ato të zbatimit të ligjit, të cilat kanë luajtur rol kyç në vlerësimin dhe minimizimin e rrezikut të paraqitur nga terrorizmi. Lidhur me ndjekjen dhe procedimin penal, institucionet e sigurisë dhe ato të drejtësisë kanë ndërmarrë veprime konkrete në ndjekjen, arrestimin dhe procedimin penal të të gjitha rasteve për të cilat ekziston dyshim i bazuar që kanë kryer apo janë në përgatitje e sipër për kryerjen e veprave penale të terrorizmit dhe atyre që ndërlidhen me terrorizmin. In the development aid, there is a very common lingo. We talk about the institutions, but very often we forget about human rights and individuals who should be ultimately benefiting from this. So when we engage in this job, I think it's very important to have this broader perspective. What is our ultimate goal? Our ultimate goal is the enjoyment of human rights by all, by ordinary citizens of Kosovo. Crimes of corruption and money laundering are complex, and as any complex phenomena, they require joint efforts of all institutions working together in order to address these crimes. And this is why I'm very grateful for your presence here, for all key institutions to be present here, because only by working together we can achieve meaningful results. Now, our finding was that the national risk assessment of the country was carried out in 2013, but it was not the only exercise that was carried out within the jurisdiction to be able to understand the level of risk. There was also a serious organized crime threat assessment. There were also 3 sector-specific risk assessments focusing on the NGO sector, focusing on gambling, and focusing on real estate and construction. Our conclusion was mainly that the basic information on a company is available within the registry. It is accessible. Maybe some improvements, and this is one of the recommendations we have made, maybe improvements are needed in making sure that that information is accurate, that people might be penalized for not updating the information. Although the targeted financial sanctions for terrorist financing and proliferation financing are not implemented in the legislation, that is, the legal provisions are not there here in Kosovo, in practice, all banks and non-bank financial institutions report to be using the UN, EU, and OFAC lists. And this favorably compares the practice in Kosovo when we compare it with the countries in the region.